mënyrën se si ka vepruar policia në ato momente dhe çfarë ndodh me persona të cilët janë me rrezikshmëri të lartë apo persona të cilët janë dënuar, vendime të cilat mund të jenë dhënë kundrejt shkeljeve. Gjitha këto ne do t'i shohim në optikën e ekspertit të kriminologjisë Ervin Karamuço, që bashkohet me Skype me ne në këtë transmetim të Drejtë për Drejtë. Përshëndetje zoti Karamuço. Aida, përshëndetje, faleminderit për ftesën. Kënaqësi. Si e pat ngjarjen e djeshme? Nga do ta nisim? Tek 21 vjeçari apo tek çfarë bëri policia për të mbrojtur kolegun? Po do ta shikojmë, janë të lidhura bashkë. Në fakt dje ne kemi dy vrasës. Një vrasës e kemi të identifikuar, një vrasës e kemi të panjohur, e kemi të padukshëm. Ne gjithë këto vite kemi prodhuar, kemi ndërtuar një sistem vrasësh, një model ku gjenerata e re rrezikon të na kthehet në vrasës, të na kthehet në pjesëtar të bandave kriminale, të organizatave të strukturuara. Dhe ky është një shqetësim shumë i madh. Unë kam përmendur edhe dje në disa intervista që kam pasur. Kush është vrasi i heshtur? Kush është vrasi i padukshëm? Është ai që ka 100 ditë që kriminalisti ja ka lënë si detyrë për ta gjetur policisë së shtetit, që para një muaji pothuajse e gjysëm, kriminalisti la detyrë policisë që lutem gjeni armikun midis jush. Dhe armiku është paftësia. Armiku është neglizhenca, apatia, është kompromisi, pazaret me krimin e organizuar, me krimin e rrugës, që në një farë mënyre sot kanë koston e gjakut një kolegu të tyre. Pra, disa struktura, të cilat janë të kompromentuara rënd me krimin, sot kanë nga shkaktuar një kosto shumë të madhe. Në anë tjetër ne kemi një vrasës, një djalë të ri, i cili në katër komponentët kriminologjik që unë kam përmendur dhe dje, kanë dështuar për të. Që do të thotë ka dështuar familja, ka dështuar shërbimi social, shtetëror, suporti i madh, i gjithanshëm ndaj tij, ka dështuar drejtësia penale, kemi probleme të rënda të drejtësisë penale, në dhënien e drejtësisë ndaj kësaj kategorie personash dhe parandalimi i kriminalitetit. Pra të katra këto kanë dështuar për një mënyrë ose një tjetër, por që sot të gjithë jemi të rrezikuar. Të gjithë jemi të rrezikuar sepse jemi në pragun e shpërthimit një bombe sociale që akumulohet për gati 25 vitesh. Që nga vitin mbas vitit 97, ne kemi një gjeneratë e rritur në frustrimet familjare, zhgënjimet, humbjet, varfrinë e gjithçka tjetër, në posedim të armëve, në posedim të lëndëve narkotike, në një kultivimin e një kulture shoqërore të pandëshkueshmërisë, të modeleve të Tony Montanës dhe Elvirës, unë ka përmendur dje që filmi më i klikuar të 25 vjetër Scarface, Njeriu me Shenjë. Pra janë të gjitha këto që ne po na prodhojnë për ditën më shumë nga këtë lloj kategorie personash. Nuk mund të them që janë pasur. Ndërkohë, mund të them që këta kanë një zgjidhje, nuk kanë një model, nuk i ofrohet diçka për t'u korrektuar. Ne kemi dhe institucionet e paraburgimit, institucionet e vuajtjes dënimit, ku këta persona na hyjnë për një shpërndarje të 2-3 cigareve ashash dhe na dalin killera me pagesë. Pra duhet vënë gishti kokës, sepse jemi në momentin për të bërë një kthesë të madhe dhe për të menduar çfarë do të përmirësojmë në këtë sistem. Sepse ky sistem nuk po prodhon vlera, po prodhon vrasës. E kuptoj. Zoti Karamuço, të lutem, nuk e di sa kohë kanë dispozicion, po ka dalë informacioni përfundimtar në lidhje me ngjarjen që ndodhi dje me vrasjen e oficerit policisë Sajmir Hoxha dhe ka disa detaje. Nuk e di, ta lexojmë që të shohim dhe çfarë na thot policia se këtë kemi pritur dhe reagimin. Ne kemi cilësuar si puzzle për hirë së vërtetës se çfarë ndodhi në ato momente, si reaguan kolegët e efektivit të vrarë dhe sa kohë mori gjurmimi i 21 vjeçarit për ta vënë në pranga. Thuhet se në zbatim të detyra përcaktuar në planin e masave në kontrollin e territorit bazuar në informacionet e marra në rrugë operative, ne kemi pamje ndërkohë në ekran, sa ta lexoj gjithë këtë. Nga strukturat e komisariatit të policisë Lezhë është formuar grupi kontrollt me qëllim kontrollin e zonës, grupi përbëhet nga tre punonjës policie, nga shefi i sanksionit hetim komisariatit të policisë në Lezhë, punonjës të policisë që kanë marrë veç civile, një prej tyre ka qenë me lek fosforeshent me mbishkrimin policia. Ajo që ne thamë dhe një ditë më parë, grupi kontrollit ka konstatuar një mini parcel me bim narkotike ku janë gjetur dhe asgjësuar me anë të djegës 62 bim narkotike ku disa nga këto bim janë sekuestruar në cilësinë e provës materiale me qëllim edhe kryerjen e ekspertimeve të mëtejshme në interes dokumentimit të plot të ligjor të kësaj ngjarje. Ka qenë një moment ku ne pyetëm nëse ka patur ose jo në automjetin e policisë në fakt element të drogës të cilët janë asgjësuar. Megjithatë, më tej thuhet, gjatë kthimit në një distancë
kuadrat 500 metra nga mbi parcela ku aziston mbi narkotike. Grupi është këmbyer me automjetin tip Volkswagen me targat dhe në vendin e quajtur në Ishullesh Vajin. Ky automjet pasi është këmbyer thot me automjetin që lëviznin punonjësit e policisë, pas disa minutash është kthyer dhe ka lëvizur në drejtim të qytetit të Lezhës mbrapa automjetit të punonjësve të policisë. Dhe grupi ka vendosur ta ndalojnë automjetin dhe të ushtrojë kontroll në vendin e quajtur postë bloku i zonës, ku i është dhënë shenja e ndalimit me qëllim verifikimin. Automjeti është ndaluar dhe punonjësit e policisë, pasi janë prezantuar punonjësit e policisë së shtetit, kanë kërkuar që kjo është prashë ngjarja që ndodhet në automjet dokumentat e identifikimit dhe kanë ushtruar kontrollin fizik. Teksa shtetasit Armando Marku dhe Christian Sherry, të cilët kanë paraqitur dokumentin e identifikimit dhe janë bindur kontrollit të policisë, në momentin që nën komisari, viktima Sajmir Hoxha, ka kërkuar dokumentin në shtetasi që ndodhi në sediljen e pasme të automjetit, ai është shprehur se unë nuk jam për të kontrolluar dhe kanë zier armën e zjarit, tip pistolet dhe ka qëlluar me dy plumba oficerin e policisë duke plagosur rëndatë. Gjatë transportit në spital, ai gjeti vdekjen. Autori i vrasjes oficerit të policisë ka mundur të kalojë në vendin e shoferit dhe është larguar me automjetin që udhëtonin pra këta persona duke marrë drejtimin. Oficerët e grupit të kontrollit kanë reaguar me armë të shërbimit kundër automjetit në largim me qëllim neutralizimin e tij. Pra kanë qelluar dhe kanë marrë përgjigje. Në ndihmë të grupit të kontrollit, pastaj kanë shkuar te forcat shqiponja. Këtu ka dhe disa detaje të tjera, pas disa orë ndjekje thotë, duke përdorur drone, qente e kërkimit, si dhe helikoptera që pamdje, zoti Karamuçi, pra zhvuri mundu lokalizimi vendit ku fshi i dyshuar i ngjarjes konkretisht në afërsitë të lagunës Kunevajim. Janë duke u kryer dhe detajet e tjera pastaj, të cilat kanë të bëjnë pra me ato se çfarë ka ndodhur, kush janë personat. Është e plotësuar zoti Karamuçi ngjarja, se pikpyetja më e madhe që ne kishim, unë kam lexuar jo të plotë, se ka dhe emrat e kush janë personat, por që ne pothuajse kemi zbardhur. Tashmë për mënyrën se si është vepruar apo ka pikpyetje. Në fakt kjo deklaratë zyrtare është shumë e vonuar. Po. Duhet të kishte dalë dje, nuk e di pse ka vonuar, kush janë arsyet. Nuk dua të besoj që janë rregulluar shumë gjëra dhe shumë letra për të ngjarë sa më plot dhe sa më logjike. Çdo thotë vetëm zoti Karamuçi që mund të janë rregulluar letra. Çfarë ka të dyshimt? Vetëm kronologji nuk ka. Që do të thotë kronologji të rregull të ngjarjes nuk ka. E para, tre policë, tre efektiv policisë me normalisht në një strukturë të lartë drejtimi. Po. Nuk mundet dot të vetëm të shkojnë dhe të konstatojnë dhe të bëjnë gjithë veprimet proceduriale në një parcel. Ka gjithmonë forca mbështetës. E dyta, hera parë që dëgjojnë një historinë e policisë shqiptare këto 107 vjet shtet, që për herë të parë bandat ndjekin policinë dhe jo policia bandat. E vutë re se çfarë është shkruar në atë raport zyrtar, është një turp shumë i madh që ata duhet ta fshijnë menjëherë nga interneti, nëse e kanë publikuar. Pra, bandat kanë zëmër dhe kanë fuqi të shikojnë makinën e policisë që largohet nga parcela dhe ta ndjekin nga mbrapa për t'i kërkuar llogarinë që pse e keni dëmtuar parcelën dhe pse e keni bërë sekuestrimin e mallit. Se kshu po del kuptimi. Kjo më ngjan pak jo logjike. Nëse ka arritur deri në këtë pikë policia, atëherë shumë nga këta madhorët e drejtimit të policisë duhet t'japin dorëheqjen dhe t'ikin me turp, sepse vetëm deklaratë zyrtare s'mund të jetë kjo. Kjo është një përballje ku ne policinë shikojmë të humbur dhe jo të fituar. Dhe mua më vjen shumë keq që ne kemi vënë mish për to policë kaq të ndershëm e kaq të mirë, përfitojnë nga rasti shpreh dhe ngushëllime të familjes, por ju kam thënë, e kam thënë dhe dje, ne kemi një polici me dy fytyra. Një fytyrë është kjo e deklaratës zyrtare, që nuk përcjell realitetin të vërtetën që duhet të jetë e vërteta për të gjithë, për shkak të shumë problematikave që ka policia në vetvete. Disa prej tyre janë në bashkëpunim të hapur me bandat kriminale dhe me organizatat, të tjerët janë në mënyrë të ndryshme në luftë çdo ditë me këto banda, dhe në atyre ne nuk dimë kë policit besojnë. Të besojmë këta të parët apo të dytët? Po di të them diçka, që të parët janë duke shkaktuar gjakun e kolegëve të tyre çdo ditë. E ky është i problem shumë i madh. Nuk e vut re ju nga deklarata zyrtare për shtyp. Ç'është kjo? Si mund të ndjeki banda? Ma lejo. Zoti Karamuçi,
Ta lexoj edhe një herë që të jemi të sakt çfarë thuhet në atë që është komunikimi zyrtar gjatë kthimit në një distancë rreth 500 metra nga mini parcela ku azgjësuan bimët narkotike, grupi i kontrollit është kombyer me automjetin tip Volkswagen me targat AA984TL në vendin e quajtur Vajin i Shullesh. Ky automjet, pasi është kombyer me automjetin që lëviznin punonjësit e policisë, pas disa minutash është kthyer dhe ka lëvizur në drejtim të qytetit të Lezhës mbrapa automjetit të punonjësve të policisë. Pra kësaj po i referohemi. Kjo është e shkruar, është shumë po unë për ta cituar për qenë sakt. Është shumë e qartë. E para, unë kam një dyshim shumë të madh që personat kanë gjetur në dy forma guximin për të ndjekur policinë. E para ka qenë në efektin e narkotikëve, është një hipotezë. Po, në fakt. Që është shumë afër realitetit dhe e dyta, mund të kenë pasur telefonata gjatë kësaj kohe për të sqaruar e thanat se çfarë ka ndodhur në parcelën që mund të ishte e tyre, dhe janë kanë thyer makinën për t'ikur dhe për t'u sqaruar me policën. Mund të jetë për t'i korruptuar ata, mund të jetë për t'i kompromentuar, mund të jetë për t'i kërkuar llogari për shkak se mbështetjen e kanë gjetë në një shef tjetër më i madh. Kjo është pjesë e hetimit. Unë i besoj më shumë një hetimi nga ana e prokurorisë sesa deklaratave zyrtare të vetë policisë, ku kolegu në një farë mënyre mund të solidarizohet me një koleg i cili mund të ketë bërë në një gafë operacionale, siç është gafa e parë që shkojnë tre veta në një operacion, nuk ka ndodhur kur policinë shqiptare vetëm tre veta të bëjnë gjithë veprime procedurale, pra i përket në këtë rast prokurorisë që të zbardhë komplet të ngjarje. E kuptoj, ndërkohë, çfarë është e dyshim të ju përmendët një element që ku shkohet për kontrollet e parcelave të kanabis, duhet të jetë pra një staf më i kompletuar, ka njësitë të cilat... Po, patjetër, ka e para mbi të gjitha, bëhet identifikimi, e dyta bëhet një plan operacional, pra ka një informacion në rrugë operative, bëhet identifikimi me anë të dronë, fotografimi nga lartësia, dhe pastaj bëhet një plan operacional, ku në bazë të zonës, rrezikshmërisë lartë shoqërore të grupeve të mundshme kriminale, sarrën kanabis mund të jenë përafërsisht, vjen dispozicion trupat që do nërynë, trupat mbështetëse, automjetet dispozicion, armatimi për katës, mund të ketë rase që mund të ketë rojë do marrësh dhe antiplume vete, do marrësh armë të kalibrit të madhë, sepse mund të kesh shkëmbim zjarri, pra të gjitha këto vendosen dhe AI plan operacional, fuloset deri në rang drejtorisë vendore. Dhe pak të plan operacional në xhep ti nuk del dot. Këta ose kanë shkelur plan operacional, nuk dua të besoj, sepse të këta, po flas për drejtuesit, sepse viktima ka qenë një person specialist i cili është në zbatim të asaj se çfarë i kanë urdhëruar, por dua të besoj tek procedurat që një njohim dhe të pasaktësit që ka taktike dhe procedurial. Nëse këto janë të rregullta ose jo i përket hetimit, por unë aludoj në këtë lloj deklarate zyrtare, siç e kanë këta në përmbajtje, nuk është e rregullt. Ose këta kanë shkelur, ose deklarata nuk është në rregull me vetë dhe është shkruar shkelë shko. Po përsa i përket kapjes së 21 vjeçarit, Aldi Rama, ka zgjatur disa orë në fakt, ne e kemi ndjekur edhe me kamerat në përmjet kolegve të cilët kanë qënë në teren. Çfarë kemi konstatuar? Si e ke parë? E para ka që një gafë taktike që të kontrollosh gjithë zonën me një helikopteri cili nuk ka mbrojtje balistike, që do të thotë nëse personi që kërkohej mund të kishte një armë të kalibrit madh, mund të thënë një Kalashnikov, ai mund të kishte shkaktuar një tragjedi në 4, 5 deri në 6 policë tjerë mund të kishin vdekur me rrëzimin e helikopterit. Mund të ishte shumë mirë droni në përdorim dhe ata kanë përdorur deri diku dronin, ose kuptova dot helikopteri dhe mbi të gjitha pse fluturonte aq ulët. Ato janë veprime taktike që kryen forcat Renea, FNSH-ja, rrethimet e mundshme, negocimet, unë nuk e di a ka pas negocim për dorëzim, më kanë thënë që ka pasur, sepse janë procedura rutinë, procedura standard që i ekzekuton Renea, pastaj i vlen amjeksia ligjore nga prokuroria të jetohet nga se ka ardhur vdekja, fillimisht plagose dhe pastaj vdekja e personit. Por janë dy momente këtu që në të dalë nga pikpamja institucionale. Po. E para, më vjen shumë keq të them, por policia ka vite që ka dështuar dhe është falimentuar në luftën kundër parandalimit të kultivimit dhe shpërndarjes edhe tregtimit të drograt. Një, dhe ndihet nevoja e me një hershme për krijimin e një byroje komtare kundër drogës, analoge ajo e DEA-s në Amerikë, dhe e dyta, shërbimi
i çështjeve të brendshme dhe janë ankesa e policisë së shtetit. Ka vite që rekomandohet nga ndërkombëtarë që të dalë si një institucion, si një strukturë e pavarur edhe nga vetë ministria nga e cila varet, nga ministria e brendshme. Kjo do të cilte një objektivitet, një pansi në të gjitha këto hetimet. Sigurisht janë hetime ku ata marrin atributet oficiale policisë gjyqësore dhe më pas të ja referojnë prokurorisë. Por duke qenë brenda këtyre strukturave, ata në një farë mënyrë dhe mund të anatemohen për anshmëri. Kështu që në dy këto aspekte institucionale, unë them që duhet të merren masa dhe duhet të kryer reforma imediate ligjore. Po përsa i përket hetimeve, a do duhet që të shtrihen edhe të kolegët e policit të vrardje? Po pa tjetër, a ishë një hetimi, duhet bëhet një hetim shterus, si ploti, gjithanshëm, dhe ju thash, duhet shikohen të gjitha drejtësit, edhe mundësia e një bashkëpunimi nga ana strukturat dhe çanta me këto grupe kriminale. Pa tjetër, është pjesë e të gjithë kontrollit të tabulatave, komunikimeve dhe gjithçka tjetër që ka pasur në posedim dhe në përdorim këta persona, celularat që kanë pasur në lidhje me komunikimet që kanë kryer. Do zbardhen shumë gjëra. Inshallah që ndron vullneti për ta zbardhur plotësisht sepse kemi humbjen e një oficeri policie dhe në këto raste nuk bëhet shaka. Faleminderit zoti Karamuço që ndave me ne pikpamjet për sa i përket kësaj ngjarje të rëndë dhe mjaft të ndjeshme për mbar opinionin publik. Faleminderit dhe juve për ftesën.